Një seri gjobash të vendosura ndaj biznesmenove të ndryshëm në Durrës dhe Tiranë ka renditur në kërkesën e saj për caktimin e masës së sigurisë ndaj Emiliano Shullazit, shoku të tij Gilmando Dani dhe djalit të xhaxhait të Shullazit Blerim Shullazi. Report TV zbardh të plot dosjen e prokurorisë së krimeve të rënda, ku prokurorët Elisabeta Imeraj dhe Ened Nakuçi kanë renditur të paktën në 7 raste të dyshuara gjobvënje nga antarët e grupit të Shullazit. Në kërkesën e prokurorisë thuhet se grupi i Shullazit përbohet nga kontingent kriminal me rrezikshmëri të lartë shoqërore, disa prej tyre të dënuar dhe më konkretisht shtetasit Emiliano Shullazi, Gilmando Dani, Blerim Shullazi në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë shtrënguar nëpërmjet kanosjes për dhënien e pasurisë persona të cilët njihen si biznesmen të njohur të vendit. Në tabelën e mëposhtme keni edhe listën e biznesmenëve të kërcënuar. GT, biznesmen ndërtimi në Durrës. AB, biznesmen kafeje e restorantesh Durrës. ŠK, biznesmen nafte në Shqipëri. ZH, pronari i ish Hotel Volga Durrës. Pronari në Parku Sportiv Durrës. Jan Izaka, biznesmen bastesh sportive. Mynyr Kondi, dekani Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Dhori Kule, rektori Universitetit të Tiranës. Prokuroria nuk jep detaje të sakta lidhur me shumat financiare që Shullazi ka përfituar nga këto gjobvënje, por burimet thonë se bëhet fjalë për mijëra euro. Motej, prokuroria shton se këta persona, Emiliano Shullazi, Gilmando Dani dhe Blerim Shullazi, në bashkëpunim edhe me persona të tjerë të grupit, kanë kryer veprime aktive kriminale në formën e grupit të strukturuar kriminal.